Burra të gjallë, burra të vdekur është libri më i fundit i shkrimtarit Gjahit Bushati, i promovuar këtë të shtunë në ambientet e bibliotekës Marin Barleti. Autori ka emërtuar këtë vepër si pikëllim e portretësh, pasi shkrimet janë kushtuar nëntë personaliteteve që tashmë kanë vdekur, por që ndjen të gjallë për kontributet e vyera që kanë dhënë në qytetin e Shkodrës. Ky libër që titullohet Burra të vdekur, burra të gjallë, janë ese dhe kujtime, apo ndryshe si që kam quajtur unë portret e pikëllimesh, që u kushtohen nëntë personaliteteve që kanë kontributet të vyër në Shkodër e me gjërë. Une kam rrëth 15 viteve që punoj për këtë liber, janë dëshmi autentike të prekshme nga ana ime, pra jam njëkosisht edhe dëshmitar edhe personazh rreth jetës dhe vërmëtarisë së tyre. Në çdo kohë, dritat e kontributeve të këtyre personave mbartin magjinë një rrëfimi jo të zakonshëm jetë dhe vlerash. Kontributet që kanë dhënë, idealiteti i tyre dhe raportet me tokën. E kanë dashur shumë Shqipërinë, e kanë dashur shumë Shkodrën, ndaj dhe kontributet e tyre nuk duhet harrohen. Në këtë promovim, morën pjesë miq, familjar dhe personalitetet të shuara të letërsisë, shkrimtari Gjahit Bushati ka promovuar mjaft vepra të dashura për lexuesit, ndërta edhe për fëmijët e vegjël.